tento, dhe kohën e tjetër është ai të kam vetëm për diet soliste. Nuk mundet pas 3 vjetësh në fund të mandatit të kërkosh falje socialistëve apo elektoratit për këta njerëz që i zgjodhët, sepse ndryshe ose keni gabuar ju me zgjedhjet tuaja individuale ose i gjithë sistemi që ju përpoqët ta ndryshonit që në krye të erës ka dështuar dhe duhet të gjendet një formë e re. Unë e kujtoj si sot e kësaj dite ndër intervistat e para të Tiranës kur thoshte, është Shqipëria është e smur me kancer. Dhe ne, nëpërmjet të reformave, do arrim të zhdukim një nga një nga të gjitha hallkat. Çfarë kemi parë në gjithë këto vite? Jo vetëm që nuk jemi shëruar nga ky, pa. Jo vetëm që nuk jemi shëruar, por metastazat kanë kapluar në çdo institucion. Domethënë, gati-gati duke marrë të mirëqen që po kaplohen edhe në çdo pushtet. Forumet e Partisë Socialiste kanë pasur një rëndësi dhe një peshë të jashtëzakonshme. Pra, asambleja, kryesia, sekretariati, ne gazetarët kemi parë gjithmonë me lupë mënyrën se si zgjidheshin kandidaturat, si lidheshin ato në konkurim dhe asnjëherë nuk ka qenë një veto të themi që këtë kemi vendosur dhe këtë do zgjedhim. Pra që të bie i dakord me listën. Unë e kuptoj që në kongres kishte një votim, por votimi në aspektin e përgjithshëm ishte një votim formal. Ka të rëgohë një loj, më dhemi, shdërvilësie politike, a i duke ditur këtë loj aberacionit total, të loj bjerit totalit që i vizis vetë, a i është munduar që të pak në të prodhoj gjithmonë diskutime më duke fut emrat pa njohur, që edhe shmange dhe sulbe ndaj emrave të rinjë, se në asë kushtë asë nuk i njefin, lëmë jimë të sulmosh. Rama e ka, në pamjen politike, Partia Socialiste e ka sakatuar, sepse në Partinë Socialiste dhe Socialdemokratë me demokracinë e brendshme, e ka bërë një parti që nuk ka lidhje më fare me socialdemokracinë dhe me demokracinë e brendshme. Unë e besoj që po, do të thonë në mënyrën se si po organizohet Partia Socialiste apo alias Rilindja, të themi në këto kohë, është krejtë ndryshme nga projekti dhe mënyra e organizimit dhe funksionimit të partive politike. Qoftë edhe tradicionalisht në Shqipëri, ato që ka kemi parë pas 90-s. Sepse në çdo parti, po edhe Partia Socialiste po e vërteton, është pjesa e zgjedhjes me meritokraci për të arritur aty ku duhet, në shkallën dhe në nivelin më të lartë, dhe duhet kuptojmë që Asambleja Partisë Socialiste në fund fare është si parlamenti. Janë si ta doj mua beti, dikut maj, dikut djallë, dikut pro martesa e gej, dikut kund martesa e gej, dikut pro taksa të lartë, dikut pro taksa të ulta, për biznesin e hejk dividendi, për këte vet taksën progresive. Pra janë një grupim pa ideologji, janë një grupim ekzemplar politik. Pra kjo lloj komponente politike, me biznesin klientelist dhe me krimin organizuar është qeveria e Shqipërisë. Ne e dim që biznesi klientelist dhe krimi organizuar marrin pjesë në vendimarrjen politike, sepse kanë çuar njerëz në parlament, kanë çuar njerëz në bashki, marrin pjesë në zgjedhje. Teza se Edi Rama në këtë mënyrë tentoi të kënaqë pjesërisht opozitën që i kërkon qeveri teknike, nuk shihet si realiste nga gazetarët Fitim Zekthi dhe Anila Bashap. Ja, nuk mendoj as pak, bile, mendoj këtë që thashë, ai bën vetëm për qëllimet e veta. Për mua opozita, nëse flasim për opozitën kryesore për Partinë Demokratike të Shqipërisë, është komplet jashtë binar vetë ajo institucional dhe politik dhe nuk është fare në kuptimin e parë të fjalës opozitë, sepse nuk është alternativë. Është një grupim që ka interesa caktuara politike dhe apolitike dhe përdor pozicionin që ka kapur të opozitës për të mbrojtur këto interesa vetë apolitike. Dhe kërkesa që bën për qeverinë teknike është kërkesë kot fare. Po doja në fakt e ka kërkuar qeverinë teknike, po e ka vënë kusht që e donte qeverinë teknike pa Ramën, ëh. Domethënë dhe kjo është i thuash një njeriu që ka në pushtet vazhdon votohet nga populli, dorëzohet i pushtetin se ne s'po ta marrim dot. Domethënë që është një qasje tërësisht problematike. Po doja tani përpara se të mendoj për mënyrën se si po organizon Rama qeverinë, ka hesapin e vet që duhet mendoj për daljen e vet nga kriza. Mirë që mori vulën, mirë që mori siklën dhe të filloj riorganizimin e vet për të gjetur njerëzit dhe për të dalë në terren sepse zgjedhjet janë në prag.